Prindon Sadriu, bashkëshorti i presidentes Vjosa Osmani, është larguar nga pozita e drejtorit të Departamentit për NATO dhe politika të sigurisë në Ministrinë e Punëve të Jashtme dhe Drejtësisë dhe është sistemuar përkohësisht në pozitën e drejtorit të Departamentit për Amerikën. Ky vendim është marrë në prill të vitit nga ministre Kërvala, e cila është interpretuar si akt hakmarrje ndaj familjes Sadriu pas prishjes të raporteve me zonjën Osmani. Sadriu, i cili kishte përfunduar mandatin si diplomat në ambasadën e Kosovës në Shkup, ishte emëruar në tetor 2023 nga vetë ministri Kërvala si drejtor për NATO dhe politika të sigurisë në ministri. Në këtë pozitë ai shërbeu deri në fillim të prillit 2025. Gazeta Insider, përmes burimeve brenda këtij dikasteri, ka mësuar se ai është larguar nga kjo pozitë me urdhër të Donika Kërvalës, e cila ishte bashkëpartiake me bashkëshorten e tij Vjosa Osmani. Këtë informacione ka konfirmuar Sadriu përmes një përgjigje dhënë në gazetës Insideri. Ai ka konfirmuar se është larguar përkohësisht nga pozita drejtorit të Departamentit për Amerikën bazuar në një vendim zyrtar. Prej datës 1 prill 2025, jam sistemuar përkohësisht në pozitën e drejtorit të Departamentit për Amerikën bazuar në një vendim zyrtar të ministrisë, në të cilin theksohet se ky emërim është bërë për shkak të vlerësimit profesional të kapaciteteve të mia drejtuese dhe përvojës institucionale, tha Sadriu për Insiderin. Ai mohoi kategorikisht se mandati i tij në Departamentin për NATO ka përfunduar përfundimisht, apo se lëvizja lidhet me ndonjë mospërputhje në detyrë. Nuk qëndron as pak pretendimi se ka përfunduar përgjithmonë mandati im në Departamentin për NATO dhe politikën e sigurisë, dhe aq më pak që ky ndryshim pozitash lidhet me ndonjë mos përmbushje të detyrave, siç është pretenduar në mënyrë krejtësisht të pavërtetë, ka thënë Sadriu. Në vend të Sadriut në krye të Departamentit për NATO është emëruar ambasadori Astrid Zemaj pas kthimit të tij nga Brukseli, ku shërbente si përfaqësuesi i NATO-s për marrëdhënien me NATO-n. Përplasjet politike Kurti Osmani rezultuan në hakmarrje ndaj Prindon Sadriut, përmes një përgjigje të dhënë për gazetën Insideri. Sadriu ka konfirmuar pakënaqësitë me vendimet që ka marrë ministri Kërvala ndaj pozitës së tij në Ministrinë e Punëve të Jashtme. Ai hedh kritika ndaj menaxhimit të lartë të ministrisë për marrjen e vendimeve të shëllimshme të njëanshme ndaj tij. Në periudha të caktuara, janë ndërmarrë veprime të shëllimshme nga menaxhmenti i lartë i Ministrisë Punëve të Jashtme, që kanë rritur shqetësime serioze për fshirë këtu ndërprerjen e parakohshme dhe pas një arsyetim të mandatit tim në ambasadën në Shkup, vendimet e njëanshme por sistemet të brendshme, si dhe ndërhyrje të vazhdueshme që kanë cënuar drejt për drejt kompetencat funksionale të drejtorit të Departamentit për NATO dhe politika të sigurisë, ka thënë Sadriu për Insiderin. Largimet e tilla të Sadriut nga pozitat kyçe në Ministrinë e Punëve të Jashtme interpretohen si pasojë e përçarjes politike dhe prishjes së raporteve mes presidentes Vjosa Osmani dhe kryeministrit në detyrë Albin Kurti, prishja e raporteve Osmani Kërvala. Ministria e Punëve të Jashtme, Donika Kërvala, ishte emëruar kryetarin listës Guxo, parti kjo e themeluar nga Vjosa Osmani para se të përzgjedhej presidente e vendit. Pas zhvillimeve politike brenda listës Guxo dhe bashkëpunimit me vetëvendosen Albin Kurtit, kishin filluar përçarjet mes dyshës, duke shprehur hapur pakënaqësitë me njëra tjetrën, madje filluan edhe të hidhnin dise përmes vargjeve të kongëve. Përçarja e tyre duket se ka kushtuar me pozitë bashkëshortit të Vjosa Osmanit, Prindonit, i cili ishte pjesë e ministrisë sot hiqur nga Kërvala. Diku Ministria e Punëve të Jashtme pranonte gjob 13.000 euro në mbrojtje të Sadriut. Me 13.000 euro gjob ishte dënuar Ministria e Punëve të Jashtme të Kosovës, pasi që ka refuzuar t'i ofrojë gazetës Insideri faturat e shpenzimeve të diplomatit Prindon Sadriu gjatë kohës se ka shërbyer si ambasador në Shkup. Ministria e Punëve të Jashtme me taksat e qytetarëve kosovar paguante derivate për udhëtimin e Sadriut nga Kosova në Maqedoni, aty ku shërbente si zëvendës shef i misionit, por për shkak të shpenzimeve, ky institucion në vitin 2022 nuk i ofroi të dhëna gazetës, e që ligji i obligon t'i bëjë publike. Agjencia për Informimin dhe Privatësi kishte gjobitur Ministrinë e Punëve të Jashtme me 13.000 euro pasi refuzoi kërkesën e gazetares së Insiderit
Mira avidim metaj t'i ofron të shasi në dokumentin e kërkuar përmes rrugëve ligjore